Nuk e di nëse Denisi apo Mërgimi, Denis, nëse keni një pyetje për trajnerin Seko, pasi duhet patjetër të rikthehet punës, natyrisht pak minuta më pas nis përballja e botrorit me Ukrainën në mini futboll. Kam një pyetje. Përshëndetje profesor. Përshëndetje. Keni gjithmonë shqiptarët kanë interes nga ana financiare, keni marrë ndonjë premim nga qeveria apo Federata Shqiptare e Futbollit për këtë pjesëmarrje deri më tani, po edhe në vazhdim keni ndonjë premio të paracaktuar? Deri tani, mbështetja vetme që kemi marrë, po, që më duhet ta theksoj dhe duhet ta vlerësoj, është nga Federata Shqiptare e Futbollit, që na ka mundësuar pjesëmarrjen në për sa i përket pjesës logjistike të këtij kompeticioni. Dhe nga qeveria jo, deri tani asnjë problem, edhe nga federata patjetër asnjë problem për këtë sukses. Por nga federata ne jemi të kënaqur dhe të mjaftuar, po themi, me pjesën e mbështetjes që na kanë dhënë për të për të qenë pjesëmarrës në evente të tilla si në Europian, si edhe në botëror. Se ka një pyetje tjetër, okay. Apo duhet ta falenderojmë trajnerin? Okay. Seko, faleminderit, kënaqësi që ju kishim klubin sportiv, ju falenderojmë fakti që gjetët kohë në këto ditë me shumë angazhime, shpresojmë me një fitore ndaj Ukrainës.